Mos u mërzit, Aurora. E, një fjalë gojet. Mos u mërzit, një fjalë gojet. Atë është 2 javë. Unë kam kenë jetë, kam ra, por kam kenë mërzitën për arsyen se ka prek të vajza. Ka prek të vajza, edhe atë nuk ja fal, atë nuk mundem ja fal kurrë. As Zoti nuk besoj se ja fal në herë. Unë nuk e kam fort me fotomontazhin, se djali, so e pavi, ta, mam tha fotomontazh. Qa kemi thanë, tash person. Por, më vjen keq që i ka shkru vajzë, dhe vajza e me atë natë ka nejtë deri në 2 natë të kjo. A me fjalorin që ka përdor aja, me fjalorin që ka përdor aja, edhe gru, 66 vjeqe. Po i pos hak asile kujt, vjen e të shon, e të bullizon, edhe nuk është në gjendje me marrë përgjegjësinë e asaj që vetë ajo komenton, vetëm për një video replay mi bë dëm një fëmijët me autizëm. Unë nuk e di se si është e vetin pasqyr aja femen. Unë nuk e di se si është e vetin pasqyr. Por ajo, hajde të pagujnë. Hajde të pagujnë që shkemet e. Ajo ka mënu se unë nuk të po flas. Ajo ka mënu se mund të po më vjen marre. Por e vetmi person që do të më ardhë marre, është vetëm ajo. Faleminderit për komentin, tani të mirat.